Nga intervistat e deri tek muhabetet e shtratit, Bruno hap thesin për ndarje nga Floriana. Ish konkurenti emisionit të dashurisë, Bruno ka dhe një intervistë së fundmi ku ka folur për ndarjen e tij me Anën. Ai tha se nuk ishte ndjerë as pak mirë për intervistat e fundit që ka dhënë Ana. Jo vetëm kaq, por ai tregoi dhe arsyen pse Ana I bëri bllok atij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka të bëjë dhe fakti që shpesh nëse futesha nëpër komente, njerëzit thonin që do të ndahem. Kjo më ka bërë çudi në çdo kohë. Më vjen keq të hedh por çdo të mirë që kam kaluar me njerëzit, prandaj nuk kam folur, nuk kam tradhuar, por mbaroi për shumë pyetje. Ndonse për shkak të famës, un jam tipi që I vëre shumë detajet, jam I sëmurë. Pas 2-3 intervistat fundit që ajo dha dhe nuk u ndjeva fare mirë. Në një intervistë të saj më erdhi shumë rënd, më peshoi shumë. Të folurën për muhabetet e shtratit, gjëra që mund të duken old fashion për mua, çfarë ndodh në një dhomë mes katër mureve ngelet aty. Çfarë ka ndodhur në lidhjen time me të, mbetet aty. Ajo ka treguar për lidhjen që ka qenë emigrim. Këto detaje mua nuk më kanë pëlqyer. Kam hedhur një pasion ironik me limon që është më I ëmbël se lule shtrydhja dhe hëngra një blog. Më mirë kështu, I parandalon gjërat në kohë dhe je në këtë pikë. Pra para se të bëhet më vonë dhe të ketë gjëra më të mëdha, zgjati diku 2 muaje pak, ka thënë Bruno ndër të tjera.